Dedo, deixa-me me queixar, mir certo, por ser no canal em ti. Só do banho vídeo, tinha uma cancrocua, tinha você sentando no chão, zingirinho, tem que limpar o pantalão. Pra zingirinho. Këto e primë mund ta bëjmë edhe kur kemi për shumë kopsa, që kemi kopsa këtu, edhe kur na është prisur zinxhiri. Unë kam marrë këto pantallona, se si shikoni pjesën tjetër e kam bërë për një gjë tjetër, me që kisha këtë pjesën këtu, do doja të të tregoja se si të bëjmë ndryshimin e një zinxhiri. Çfarë gjë e parë që duhet bëjmë? Gjë e parë që duhet bëjmë është ta shikojmë se si është vënë ky zinxhiri. Pra shikojmë se si është vënë. Edhe në një tërë mënyrë si është vënë këtu, do ta vëmë edhe në tjetrin. Po duke filluar çfarë të bëjmë? Të bëjmë, po ta shqepim këtu. Ta afrojmë pak më afër. Pra ta shqepim këtu në fillim, nga këtu deri këtu. Jo shumë të gjithë, sepse s'kemë nevojë pra deri këtu. Pastaj do fillim të shqepim këtë zinxhirin këtu. E gjithë me radhë, pra edhe nga ana tjetër deri këtu. Do përdojmë të njëjtin pe, si të shkyjë njëjti pe, që mos do mos të dallohet. Unë për efekt që do ta tregoj te kamera, do përdor një pe të kuq. Ta shikoni. Dhe do vini, do duken këto vizat këtu që keni hequr, do vini prapë këto vizat këtu ku është hequr. Dhe kalon shenjë këto paint, kur të ikin do lejnë shenjë, e do vini pikërisht ku kanë ardhur dhe këto të tjerat. Dhe të fillojmë punën. Thonim që duhet ta shqepnim të gjithë. Ja, unë e shqepa. Pra në këtë pozicion duhet të vini dhe juve. Dhe nga ana tjetër. Ja. Deri këtu. Pa. Tani, kush është e mirë? Duke qenë, kush është fillestar? Kush është fillestar? Mirë ta ilgisi. Dhe do i tregoj tani se si mund ta ilgisim. Kush është atëra që ndjen veten më të sigurt? Mund ta kapi me gjilpëra. Po duke qenë se kemi marrë mësimet që nga fillimi, dhe po flas më tepër për fillestarët. Marrim një pe, siç thamë ta bëjmë me pe të kuq. Ti ta shikoni se si do ta bëjmë. Këto pastaj është mirë t'i hiqni. Sepse janë të qepjes së kaluar. Që të bëjmë një punë të pastër. Mërëve? Atere. Atere. Mërëve që gjithë për atëra? Jemi që gjithë për atëra. Kam dhe ndim sentime. Erën. Jep, ja, u lekti se mos i prek me dorë gjilpërat. Mirë është që kalamajve mos i hapim dhe i prekin gjilpërat, sepse mund të çpohen për 1 minutë. Prandaj kalamajt të vegjël nuk i prekin gjilpërat. Tani duket, po duket. E marrim zinxhirin që kemi zgjedhur dhe e futim, e shikojmë këtu nga mbrapa, e futim nga këtu poshtë, pra kështu. Yes. Vede kjo vendi këtu poshtë. Yes. Dhe këtu. Pastaj, si që ishe tjetër që i thash që duhet të shikojmë në vëmëndje, duhet të shikojmë në vëmëndje si të afutim, ja, tjera mba me dorë këtu, që mos më, që të shikojnë të datë dhe gjagjët. Edhe këtu pjesën e madhe e futim këtu, ku ishte. Pra, e futim këtu, pra do bëjmë të njëtën, do të avojmë në njëtën mënyrë ku ishte edhe tjetra. Do të afrojmë afër. Jo, Aleksandra! Që të ndihmohemi, mos e lëviz atë, mos e lëviz, mos e lëviz atë. Aleksandra. Vendosim gjilpërat. Vendosim edhe një këtu lart. E në kujdes edhe copën, pra një të njëjtë bëra këtu, ta bëjmë nga kjo anë tjetër. Vetëm se këtu e bëra nga jashtë, ta bëj këtu nga brenda. Dhe ta vë prap, shikoni shqepjen? Të kjo vëndi shqepër dhe ta vë. Andaj Pa, u thash që... edhe mamaja dunde e mbajtë, edhe mamaja dhe mbaj. Mamaja. Edhe kjo për shambull, di kush e bëri. Ja, kush e bëri? E bëri mamaja im. Po dojnë të bëjtë një dhe ju e bëni, futë një qa bambuk dhe bëni. Po, kam bërë edhe video, në të po duan të ndjekin, kam edhe video. Po, e shikoni që ka po me Ja, pik... bakbuk brënda Po, a dhe shpigoj të nga kja në tjetër? Mirë. Ja, edhe këtë vëndin e pëfutim këtu. Edhe, nuk, dhe vlepëm. Edhe të gjoja, edhe këta ka për mami, për shambu ku kemi po një gjë, ku nuk ka një kapak,
po të të qepit në gullin e bëllën su dhe mari. Pa, po nuk patëm kapak, mund të bëjmë prap? E? Në qofëse nuk kemi kapak, pra në qofëse s'kemi kapak, prap e bëjmë? Jo, në po, të... Po, e bëjmë, se janë s'kemi të tjetër. Pa. Nuk ka nevoj të kesh kapak. Po, pse? Kjo këtu e ka bërë mami, si është që mi të ka dhe pa bëjmë brënda, mu të bëjmë si të duaj neve, me lule, me yule, me hana. Pa. Edhe mu të bëjmë dhe me lule, mu të bëjmë dhe me bashyre. Pa, falim derit. Pra, kjo ishte dhe këshilla era, si të bëjmë gjilpërat. Ne vazhdojmë tani me pjesën tonë. Kam një tjetër dhe bëjmë. Ja, prit marëm një këtë, pa të qështë. Në dhishtë të vrahjoni. Dhe pjesën tjetër këtu. Tani, në qofë se i ti, ja, është dikush, a kjo është ma vogë nuk u bënë kjo gjipëra. Në qofë se i e një njëri që ke pak lishmëri me makinën qepse, si që kemi bërë këshu, i jep në gjithë qepër të këvëndet ku thamë. Në qofë se i e i rrisit thasë, do të i lëdisësh. Ndo shta, unë këtë fjallë di, lëdisi, në qofë se jo njëfën në një laf tjetër, ose në fjallë tjetër, mund të thonë. Ja, i bëm këtë mëdhaja. Kjo është një këshilë, është një këshill edhe për ata që janë më... që kanë dhe cikë për këshu përvoj me qepjen, ta bënë, sepse kjo e bënë akoma më mirë. E bënë akoma më mirë qepjen, sepse nuk të lë ta lëvizësh. Pra sigurohemi që zinxhirit e jetë brenda. Është pak copa e fort, për ndaj me të bërë. Në një të mënyrë, këshu mund të bën edhe në qofë se i kep kopta, do t'i vëzë zinxhir. Vetëm se te kopta janë tre palë, dhe copë. Edhe mu grize kjo. Pa, duhet kemi kujdes. Pa. Pra të bëjmë të mi ka një që në mu t'i prekin ku. Po, si janë të gjithë përë. Kjo është një ide shumë e mirë, sepse mund të më tonim për këto projekti, edhe mund të bëni të shpja juaj vetëm të gjën, këtë dhe të këthini patalona, edhe mund të mërë një letë. Nuk ka nevoj të dini shumë gjëra nga rëba që pësia. Ja dhe indicia. Dhe për edhe si të përthoja, në që pësë mësoni të bëni mirë këtë, edhe të shkurtoni patalonat, mund të merrni vetëm me këtë të shtëpia, edhe mund të nxjerrni ndonjë lek në çfarë doni. Kur bëmi lëdisje, nuk e bëm asnjëherë në fund fare myjen. Kështu e bëjmë edhe nga ana tjetër. Pra këtu të kjo këtu hapja duhet kemi kujdes ta lëm siç ishte. Është pak e trashë. Dhe në qëpë se do ishte një gjithë për, është edhe copa shumë të rrasë edhe, ja, pra, shikore, këshu. Pra, këtu, ja, dhe kam i lëdisu, kjo që e të lëdisje, dhe nga nga tjetër. Tani, të makina, ku i ke latë makinën? Po. Tu kemi, këto janë këmbëzat e makinës, do flasim një herë tjetër për këto këmbëza, se ku përdoren. Kjo për shembull është makinës e përqendisme. Ditë më edhe të zinxhirit, dita gjithë të zinxhirit, kush është zinxhirit? Pa. Nga ta provo një gjendë e rafit e të zinxhirit? Jo, është për kopsa. Mm? është për kopsa. Jo. Nga ta gjendë. Nga ta gjendë. Ja, kjo është. Në me e mame. Jo, dhe të regojnë. Ha, të regojnë të. Ha, të regojnë. Pra, kjo është këmza. A, në bëllë e këmë. Bëllë të më në undër. Në. Këto, kjo është këmbëza që do përdorim për të qepur, kjo është këmba e zinxhirit ose këmbëza e zinxhirit. Këmbëza e zinxhirit. Njëherë do bëjmë nga ana majë, njëherë nga ana djathtë. Pra, shikon, heqim këmbëzën. Heqim këmbëzën që është për gjatë normale. Dhe vëmë nga kjo ana të këmbëzën. Do të shikojmë muret apo jo. Jemi të gajë. Dhe tani marim. Fillojmë nga kjo anë këtu.
nga qemeri, pjesa e lartë e qemerit. Do era do qepi kur të kesh projektin për fëmijët. Pra në qoftë se ndonjë fëmijë ka qep do qepi, do ndjeki projektin e erës. Dhe kjo. Japëm dhe një kësim në mbrapa. Ja pra qepëm të pjesën këtu lartë që kishim bërë. Tani do shkojmë poshtë. Tani në qoftë se kemi nevojë, e ndryshojmë këmbëzën. Ja tani e ndryshojmë. Vëmë të kjana tjetër. Sepse, pra nda është edhe kjo e këmbëz dhe e zinxhiri, që të shkojmë sa më afër të jetë e mundur. Ja, pra qepëm edhe anën këtu tjetër. Është me të kuqe, nuk e di në qëpë se dalohet. Tani shikojmë anën tjetër. Do fillojmë prapë këtu lartë, të kjo pjesa këtu. Ka projekte të nga bësh tjera? Dhe qepi me makinë të kjo. Sa, sa projekte të nga bërë? Dhe qep një fustan për kukullë. Bravo, ja, shumë mirë. Shikon, mamin e keni për roba, kur të erën, da keni për, për fustane me kukullë. Edhe dhe qep dhe pus kukullë. Bravo. Ani, të të lejë në të bërë, pëse po dhe në për kukullë, dhe pëstaj dhe dhe ja pus. Në, tani kemi për të qepë ftanën tjetër dhe këtu duhet kemi kujdesu të fundi që të na kapët zinxhirin. Japim dy të gela si të shëtë edhe shumë vuj këtu. Tani është nevojshme të ndryshojmë prapë anën në këmbëzës. Tani kemi për të qepë ftanën tjetër dhe këtu duhet kemi kujdesu të fundi që të na kapët zinxhirin në fund. Sën tjetër, duhet keni kujdes këtu të mos prekni zinxhirin, pra duhet ta shikoni me dorë mos prekni zinxhirin. Sepse mund të na thyej gjithfora, jo mund, po na i thyen. Po pse u thyer? Po pse u thyer dje? Po u na thyer dje dhe thotë i vura një më të trash, i vura një 100. Në qoftë se nuk keni shumë besim dhe keni frikë se po ta bëni nga lartë, pra në qoftë se keni frikë po ta qepni kështu nga lartë, duke ardhur nga lartë, se mos prekni zinxhirin, ju sugjeroj të ktheheni nga kjo anë, ta bëni kështu nga kjo anë. Mami, di ta bëni më këtë. Po një herë do keni pasuruar shumë mirë këtë vendin këtu, sepse mos të dalë një qep për këtë, një qep për këtë. Ky është edhe procesi i ndërimit të zinxhirit. Si që shikoni këtu është iltisja, në basi keni qepu, mos haroni, të prisin të gjithë pejnët, ruan, i kemi qepur dheri këtu, edhe nga nga tjetër, zinxhirin këtu, këtu kur të arini, duhet keni kujdes, këtu i pëndelonat, jo, kjo është model, mos keni kujdes e mos thyrni gjithë përën, bëni mirë të ndimoni makinën pak me dorë. Edhe pastaj edhe dhe tjetër që mos haroni të jeni njësoj, pra të gjeni njësoj peun me copën. Sepse kështu edhe në qoftë se nuk qepim pak mirë, mund dallohet se është peu i njëjtë. Ja, për shembull, ky peu këtu nuk dallohet fare sepse është si puna e kësaj këtu. Në qoftë se ju pëlqen këto video, jepni një like, në shkroni te kanali, pres sugjerime çfarë doni gjëra të tjera ti mësoj, dhe rishikohemi në një video tjetër. Tani është